Allahu do ta mbroj babajnë tënd. Pejgamberi ynë i bukur ishte i mërzitur. Vdekja e Xhaxhait dhe gruas së tij të dashur Hatixhes kishte ndikuar shumë tek ai. Njerëzit e tij të dashur kishin ndikuar një nga njëna ahiret. Por kishte njerëz që kënaqeshin me pikëllimin e tij. Ata që trembeshin nga Butalibi dhe nuk mund t'i bënin dëm atij, tash ti kishin një mundësi shumë të mirë. Mushrikët mendonin se në mungesë të Butalibit do të mund t'ia bënin atij torturat që dëshironin dhe kështu do të kënaqeshin pa mas. Pejgamberi ynë një ditë përsëri po ecte rrugës me dhimbjen që ja dishte zemrën. Mendja, zemra dhe gjuha e tij ishin mbushur me dhikrin e Allahut të lartë. Njëri nga mushrikët që e pa kështu, i doli me një herë për para. Mori dhe nga toka dhe ja hodhi për sipër. Pejgamberi ynë i dashur mbeti i mbuluar nga dheu dhe pluhuri. Pa i thënë asgjë, personi që ja bëri këtë gjë, u kthye në shtëpi. Vajza e tij më e vogël, Hazreti Fatimia, e cila e pa gjendjen e trishtuar të babait të saj, filloi të qante. Ajo u trondit shumë kur pasë mushrikët po i torturonin babain e saj të dashur, në një kohë që nuk kishte kaluar shumë kohë nga vdekja e nënës së saj. Duke e fshirë lotët me duar bijes së tij, profeti ynë i dashur i tha: "Mos qaj, bi, mos qaj. Allahu do ta mbroj babain tënd." Kur Hazret Fatimia i dëgjoi nga babai i saj këto fjalë, u qetësua paksa. Profeti ynë e vazhdoi fjalën duke i thënë: "Deri në vdekjen e Xhaxhait, mushrikët nuk kanë guxuar të më bëjnë mua një fyrje dhe tortur të tillë." Në ditët e mëvonshme, mushrikët u tërbuan edhe më shumë. Ata filluan t'i bënin pejgamberit ton gjithçka që dëshironin, pa nguruar as pak. Aq shumë e tepruan, saqë edhe Xhaxhai pejgamberit, armiku i Islamit, Ebu Lehebi, u shqetësua nga dëmet që po i bëheshin nipit të tij. Tashmë edhe ai thoshte se do ta mbronte nipin e tij. Mushrikët, të cilët nuk dëshironin ta humbnin Ebu Lehebin, u trembën shumë dhe qatë ditë i paksuan torturat që ja bënin pejgamberit ton. Por koha kalonte dhe zemra e Ebu Lehebit përsëri u ngurcua dhe ai përsëri zuri vend pranë mushrikëve.